posa ka dalur nga shtypi libri voluminoz prizeni qytet i gjamive, aktualisht është i shtypur vetëm në gjuhën turke, por së shpejti ky libër do të përkthehet edhe në gjuhën shqipe dhe në gjuhën bosnjake. Autori i librit është Raif Vërmica, një njohës i lëmisë trashëgimisë historike të qytetit Prizrenit. Kryetari i Bashkisë Islame Lutfi Ballak me këtë rast duke folur për televizionin Besa ka premtuar se ky libër do të përkthehet së shpejti edhe në gjuhën shqipe dhe në gjuhën bosnjake për të ofruar tek lexuesit prizrenas dhe studiuesit të së ardhmës një faktografi të dëshmuar të ndërtimit të xhamive që ka qyteti i Prizrenit. Këto ditë dul prej shtypit libri i cili ka mbi 900 faqe, xhamit e Prizrenit, që Këshilli i Bashkisë Islame këtu ndinë një kënaqësi të veçantë dhe falenderojmë shumë punën dhe angazhimin e bashkëqytetarit ton Raif Vërmica, i cili ka dhënë një kontribut jashtëzakonisht të madh, që në këtë libër i ka përmbledhur të gjitha xhamit e komunës son, dhe në të njëjtin libër ka edhe shënime të ndryshme rreth xhamive, rreth imamëve të xhamive, rreth ulemas qytetit, rreth vakëfnameve, rreth zanateve të qytetit. Pra është një libër i cili ka 900 faqe dhe është shumë gjithëpërfshirës. Dhe për momentin këtë libër e kemi vetëm në gjuhën turke, se Raif Vërmica shkon në gjuhën turke, por shpresojmë që së shpejti, inshallah, me izin të Allahit, do të përkthehet edhe në gjuhën shqipe, edhe në gjuhën bosnjake, sepse ka njohuri jashtëzakonisht të bukura dhe të mira, të vlefshme për gjenerata që vinë pas. Për atë arsye, ne si Këshilli i Bashkisë Islame kemi kontribu, kemi kërkue që të botohet ky libër dhe kemi gjetë një sponsor i cili është Bagjëllar Beledije, Kohëni Komunal i Beledijes në Stambol. Ata ishin në vizitë të ne dhe murën për sipër që ata të botojnë dhe këto ditë ka ardhë është në Prizren dhe inshallah së shpejti edhe do të bëhet distribuimi i këtij librit, do të shohim edhe do të bëhet një prezantim i këtij librit për t'i treguar xhamatit që në dorën tona është një libër i cili i përfshin të gjitha xhamit e komunës së Prizrenit. Ndërka që Këshilli i Bashkisë Islame në Prizren, përmes kuvendit komunal Bagjëllar të Stambollit e ka botuar këtë libër. Libri ka rreth 900 faqe të ilustruara me fotografi të monumenteve të besimit islam xhamive të bukura të qytetit të Prizrenit. Këtë libër janë edhe xhamia të cilat nuk ekzistojnë, të cilat janë rënuar, edhe ata nuk janë bashkë në numër të pakt, po janë në numër të mjaftueshëm i xhamive të cilat janë rënuar në periudha të ndryshme të komunizmit pas vitit 1912, kështu që edhe ajo është e përfshime, por edhe çëmbe përshtypje se cila xhami e ka një historik të shkurtër që përpos ndërtimit të saj apo kush e ka ndërtuar, kush e ka rregulluar, restauruar kështu më radh, janë edhe emrat e imamëve të cilët kanë shërbyer në këto xhami. Në anën tjetër kemi edhe menakëbet edhe vakëfnamet të cilët janë shumë të vlefshme për lexuesin, por në të njëjtën kohë edhe tregon rrjedhën e qytetit, rritjen e qytetit, aspektin ekonomik edhe zhvillimin e zanateve në qytetin tonë. Prizreni tani më është i njohur në Kosovë për ndërtimin dhe numrin e xhamive që gjithsesi ka 85 xhami, me synim për të shtuar numrin e xhamive atje ku ndihet nevoja dhe kërkojnë besimtarët. Libri ka një thyrje të mirë artistike dhe është i përmbushur po kështu me fotografi të bukura artistike të xhamive të qytetit të Prizrenit.